Qarë, zotë Kara, duket se një pjesë atyre që kanë qënë dëshmitar në këta aferë si që ka cilësuar dhe avokati ka ndëruar jetë, qëfar ndodhë tashmë? A do të mund të shkojë deri në fund hetimeve për këtë çështje kaq shumë të diskutuar? Unë besoj se ka qenë e pafaqshme, mbase dhe fatale që hetimet kanë zgjatur kaq shumë. Të kallëzime kam nisur zyrtarisht që në tetor të vitit 2017 dhe për një kohë kaq gjatë, duke qenë që personat që u kanë kallëzuar kanë pasur të gjitha pushtetet. Në këtë rast Meta ka qenë, është simboli gjithë pushtetit në këto 30 vjet, deputet, ministër, kryeministër, zëvendës kryeministër, kryetar parlamenti, president, dhe një njeri me një pushtet, domethënë, mbase të pakufishëm, të ndarë edhe me dy forca të tjera politike. Pra kemi, siç kemi oligopolin, në këtë rast kemi një oligopol në politikë. Pra vetë tregu politik është i marë peng, duke ndikuar në të gjithë jetën politike të vendit dhe sidomos drejtim të drejtësisë. Nëse do të kishim një drejtësi të fortë larg këtyre oligopoleve, do të kishim tjera zhvillime. Dhe personat mbase sot do të ishin të paktën ose do të ishin liruar nga akuzat, që unë nuk e besoj, se provat dhe faktet në kanë çuar drejt një vërtetë të pamohueshme. Ose do të ishin duke vuajtur dënimin, shqiptarët do të ishin kthyer disa miliona dhe do të ishim në drejt korrigjimit të gabimeve historike këtyre 30 viteve. Ka ndruar jetë Kazim Tepshi dhe në mënyrë cinike i është detuar nëpërmjet televizionit publiku të Meta, duke e hedhur gjithë këtë Zalamahi, edhe në qëfëse ka një mëkatë, më thonë lidhe me qësë dje, a i e drejtoni e adreson në Kazim Tepshit, i cili ka ndruar jetë, unë e ka thë publikisht, pas i ka pi një kafe me njëri të afërt Metës, me njëri të cili nuk e kishe njohur dhe atë ditë që ka pi kafe, ka të këngullur e person të pi kafe me të, përbalë me godinën LSI-së, dhe më pas se i ka ndruar jetë me konvulsionet të forta, me shkum, të cilat të lënë dyshosh që mund këtë pasur edhe ndë një enmim e streknim. Ka qenë detyra e organit e timit, ta vërtetojnë këtë pasi këtu kemi të bëjmë edhe me etime që mund të bëjmë kryesisht, për të parë nëse në konformën e ti do të gjënden gjurëm të këti pretendimi që mund të jenë bërë nga njerëz afër vetë ish ambasadorit. Një ish, po e them prapër parë, një ish deputeti LSI-s në varimin e ish ambasadorit Tepshi, i ka thënë familjarit ti, birit ti, na e vran Kazimi. Ai vetë si deputet ka dyshuar që Kazimi nuk ka vdekur në mënyrë normale. Mund të ketë vdekur në mënyrë normale se jo, duke qënë kjo është i përfolur në lidhje me këtë aferë, e cila ka goditur kaq lartë, dhe koha e ndrimit jetës ti, në momentin që plasi kjo aferë në vitin 2015, të letë dyshosh. Me gjithë dhe, unë duhet të sqaroj shqiptarët edhe njerë, dhe duhet të sqaroj deri sa kyzë të dëgjohet dhe të bëj punë e ti. Ne kemi detyrë të themi të vërtetën. E vërteta ka një korelacion të pa diskutueshëm me drejtësinë. Pa gjetur vërtetën nuk ka drejtësi. Rrugët me cilën e vërteta përfundon me drejtësinë janë të nganjëherë pa kuptueshme për të tjerët, po dhe pa fundme. Kështu që nuk do të arrijë dot askush të mbulojë një të vërtetë e cila... Edhe pse ka kaluar kaq shumë kohë? Nuk ka rëndësi. Këto të vërteta që ka kaluar kaq shumë kohë janë të kaluara të cilat mbajnë peng personat që i kanë bërë. Po për në bajnë pengë dhe ne. Ne po nuk e sfiduam këtë kohë e cila ka kaluar pa u shqirtuar dhe pa i zgjidhur të problemet të kësaj lloj kaluare, ne nuk do të kemi të ardhme. Ne do të jemi pengë. Ne do të i këpusim fjet tona pengëmarëse me këtë lloj kaluare, kriminale, për të frymëzuar dhe entuziazmuar të ardhmen e shqiptarëve.
Ne nuk mund të rrim njerëz që jetojnë pa motiv në vendin tonë, siç mund të jetë çdo qenie e cila, edhe pse mund mos jetë njerëz, nuk mund të jetojë në habitatin e vet pa drejtësi. Mund të jetosh në fukarallik, po pa drejtësi. Po marrë shembull shumë thjesht. Nuk bëhet fjalë vetëm për të siguruar jetesën, për të mbushur barkun, për të pasur një streh, që shumica nuk e ka, apo një edukim, që prapë shumica nuk e ka, ose ka formal. Po dhe në qofë se unë fitoj 10 milion euro, ju fitoni një punë barabart me time, në përmjet me 1 miliard euro, dhe ndahet unë 10 dhe ju 1 miliard, prapë padrejtësia ndarjes mua nuk më letë qetë. Pra njerëzi për nga natyre e kuptojnë që shfarë të akonë dhe kërkojnë drejtësi. Ajtë më tepër kur drejtësia nuk është vetëm hynore, por dhe konvencionale në përmjet ligjeve, pra jo vetëm në përmjet drejtëve natyrore dhe hynore, të zbritura, dhe të pandryshushme, por dhe konvencionale. Shku që ne kemi një abuzim të rëndë me pushtetin, i cili duket që duke i ofruar para nga buxheti shtetit, dhe përmjet uljes kriminalit të shmimit shitjes energjisë, në ndikimin e Ilirmetës, Sali Berishës dhe personëve tjerë, se janë së bashku dhe aji që ka zbatuar. Në vitin 2010, në përmjet vendimit e erës, nga 2.03 lek në 1.28 lek, duke shkaktuar 10 miliona euro, duke adhën qezit, i cili pasaj i rikthem brapsh, në përmjet kësaj pseu dhe kontratet të dijas, si ku përmblit dhe borgjët e papaguar të qezit, tek gjepat e pushetarëve. Përveç që kjo kontrat kishtë edhe një objekt të pakufishëm, që ishte fillimisht 230 milion euro plus interesat që janë në bas të ligjit për energjin, interesat shkojnë maturohen në një të shumë me principali, pra shkonin 460 milion euro. 50% tyre 230 do t'i mërte dia. Pra, dia dhe njerëzin pas dias. Dhe, duke korriguar metrën, i cili deklaron se dia ishe një nga 9 kompanit, pra ishe 9 kompanit, unë them që fillimisht dia kishe monopolin e mbledhjes tyre kompani, tyre borxheve në territorin shqiptar. Kemi të dhëna nga që mi ka dhënë ish në detore petroli Pajtim Sura, i cili kishe djeni se dia dhe njerëse dia, po si dhe mos Ismailaj, ishte rekomanduar nga pushetar të lartë kohës që ta bënd të këtë loj edhe në Kosovë, dhe ka pasur kontakt atje me ish zvëndskryminisin Aziri, dhe në Malin e Zi, të cilët e ka rekomanduar të kë Gjukanovici. Pra ka që një lojë dhe për te kufive Shqipëris, më e madhe se sa duket në të vërtet, pra duhet par një kontekst më të gjërë kohor për njerëzë po dhe geografikisht, pra ndaj kërkon një duhet shkohet do më thonë të kë provat, dhe jo duhet të rijet të vi prova këtu, edhe një fjallikëm. Dhe në variabin e lujtjes e shmimit të energjisë, shqitës energjisë nga ere, ne kemi më të letë të provojmë se si ka qënë qëndrimi ndaj dias edhe qëmimi ndaj eres. Ullit rritej vëlazëria me dian, pazari me dian, ullit qëmimi shqitës energjisë, pra dëmtoj buxhetin shtetit shqiptar në përmjet keshit, ndërtim të në favor qezit dhe personat dhe cilët manipulonin dhe bëni pazar me qezit. Duke ndërpre kontratën me dian, ullit qëmimi energjisë. Rikryon të dia tjera, pra, copëzohet aji pazar që ka që me dijen, aji marveshje për mbledhën e borxhe me 8 dija tjera, ullet prapë shmimi energjisë. Dhe kemi në mënyrë të pak ndushtushme që tarifat, draft tarifat që aplikon të qezi për të dorëzuar erës, një të më shmimi energjisë, dorëzoshin të Ismaile. E fundit është që nuk ka qënë vetëm kjo. Ne kemi pasur prova që kanë dashur të kalojnë edhe drejt marjes të gjithë pjesës ligjore të OSHE-s, pra ta mërë të dia, që ne kemi 10 juristë atje, të qezin atë ko, dhe të faturimit. Pra duke lënë, do më thënë, gati të rëtskosrua të qez, dhe gjdo gjithë ta meni me outsourcing, dhe ta devionin, gjithë fitimit dhe sajti devionin, gati të kthejnë në një ndërmarje, do më thënë që emri në kishë shtetërore, po që shfrytëzoj të rësisht nga privati, ka të dy palet. Besoj se ka pasur edhe pjesat manipuluse dhe korruptuar çeke në krahun tjetër dhe shqiptarë.